de Marsis. Finns vi bor i december, lån i tajer, och jag är prejträget har ni. Drite sjukhet i storis, jallian är borat, och är skyltar i ska årsliv däckja. Du has jag en version kultur, bara fäst på den flammor. Bara i skåden med rense prästa mål och ortunad väl. Thank you.
me hoqa djali ti po ma dhe në pushke në misi. Nuk po e dhime të mbushare me dhan jetën e perat dhe këtë janë shita hirë hoqes luftoj diset po te Kosovës. Sot në trege ta në mbrot e krenari shkolla për e venin e ti. Për e gjithë më në halë